Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Soda e bukës, kushton pak për vlenë shumë, ja të që stilë për një riun. e bukës, kushton pak për vlenë shumë dhe gjenë për të gjerë në jetën e përdiqme ja disa këshilla për përdorimin e saj. Soda e bukës, pastron dhe zbardë dhëmbët. Përzdini një luk të vogël, sodë buke, pak krip dhe disa pika, u thur të egrë, dhe me këtë përzdirje lani dhëmbët. Veprimin e njëjtë për sëriteni 2-4 herë në muaj dhe rezultati do të jetë dhëm të mrekulueshëm për të kuruar. Mask fityre me sot buke përdoret në shumë maskat të cilat mundet i përgatisni në shtëpi. Ajo shërben si një pastrues i lëkurës. është perfekte për lëkurën e ndjeshme dhe ka efekt më të mirë se sheqeri. Për bërstit janë një e verdhë vese, dhe një lukë sot buke. Përgatitja Merë një vetëm të verdhën e vezës dhe hidheni në një enë. Pastaj mbi të hidhni një lukë qaj sot buke. Përzjeni mirë, nëse vëreni që masa nuk është e mjaftueshme, për lukurën tuaj atëherë mundet që të shtoni dhe një të verdhë vezë për mirë për bërstit dhe vendosteni maskën e kryuar në bifityr. E lini të qëndroj për 15 minuta dhe shpëlani fityrën me ujtë të vakët. Êshtë e ditur që lufton dhe pastron paras nga frutat dhe zarzavatet. Mjafton një lukësot buke e tretur në ujtë dhe më pas i shpëlaj më mirë. Si të shmangim erën e djerësës në nështjetula dhe këmbët. E njohur për vetit e saj shumë të mira, soda e bukës pengon rritin e baktereve dhe eliminon erën e keqe dhe të pakënçme. Si të përdorim sodën e bukës u drost një këpucët në stasti të vogla në mënyrë që të thithi aromat e pakënçme dhe të parendaloj bakterjet ose bëj një këmbët banjo me ujtë të ngrot me sot buke dhe hidhni një luk gjele sot buk. Zbut dhe shplodh këmbët, tretet në të vakët 2 luk sot buke për gjdo litër ujtë. Era e sqetullave Nuk është djerësta ajo që i bën sqetullat tuaja të mbajnë erë, por bakterit cila të cilat është zhvillohen në to. Kështu, lagni një pambuk ose një cop me sodë buke dhe fërkoni me të sqetullat. Soda ka veti të mbëllëporet dhe nuk i lejon mikrobet që të hynë brënda. Thith erën e keqe Ndihmon tretin e ushqimeve, trestim një maj luge dhe e pim, për pastrimin e tapeteve e hedhim bito dhe pas 8 orësh i shkundim dhe e kalojmë, fshesën me korendë, lufton kripa të depozituara të ujtë në lavatrice dhe e në larëse, gjatë procesit larës. Një luk me i larës, mjafton një e dyta, Lukë sodë në frigorifer për të hequr erërat. Me një cokë ku kemi hedhur sodën, fërkojmë orendit e argjendura. Pastrimi do të jet i garantuar. Kur konsumohet në dozat të përdiqme, soda e bukës regulon strukturën kimike të organismit dhe përshpejton shërimin e ti. Soda e bukës është një përbërës i cili nuk mungon kur në guzhin apo në frigorifer, përveç përdorimit tradicional të pak janë ata që e din se soda e bukës ka vlera terapeutike. Soda e bukës përmban bikarbonat sodiumi që reagon me njëherë sa po bie në kontakt me substanca acidike si uthula apo kosti. Pirja e ujtë me sot buke është një tradite lasht e cila rekomandohi kundër së mundjeve si për shëmbull artriti, problemet me tretjen, urthi apo infekcionet, kur konsumohet në dozat të përshtachme. Soda e bukës të regulon strukturën kimike të organizmi dhe përshpejton shërimin e ti. Soda e bukës kundër urthit Nëse vuani nga urthi atëherë duhet të dini se pirja e sodës së bukës të shkrirë në ujë ndihmon në neutralizimin e acidit hidroklorik dhe eliminon dhimbjen e urthit. Bulzat uj, e ujit ndihmojnë në çlirimin e gazrave dhe largojnë fryrjet. Pëhashi dhe shërimi. Aciditeti i tepërt në organizëm nëzit shfaqe në shumë së mundjeve si, osteoporoza dhe artritit të cilat të lullozojnë në një mjedis me aciditet të lartë. Pirja e ujtë me sot buke balancon për hashin dhe promovon mirë qënjen apo ushqen trupin me energji. Kundër inflamacionit, inflamacion i kyqeve shkakton shumë dhimbje. Toniku me sot buke ndihmonë, kundër akumulimit të acidit urik në urin, gjak dhe në inde. Kundër infekcioneve urinare, uj, lëngu i boronicës së kuqe dhe uj me stot dë buke, rekomandohen kundër infekcioneve urinare. Soda e bukës ull nivelin e aciditetit në urin. Më shumë energji dhe gjallëri, Nëse kryeni aktivitete fizike, atëherë ju keni nevoj për shumë energji, të cilën mund të amerni duke përzdjer. 4 gota me uj me gjus me luge, qaj me sod buke, një lukë qaj me krip deti, 2 lukë gjelle me mjalt dhe një lukë gjelle me lëng limoni. Uj me sod buke dhe limon, të shumë t'ja në që e kanë quajtur, tornikun e sodës të bukës me limon një kur të mrekulueshme. Limoni është i fuqishëm kundër baktereve dhe mikrobeve. A i ndihmon në regullimin e tensionit të gjakut, lufton stresin dhe parendalon së mundjit e këqia. Soda e bukës të ekulibron nivellet e pëhashit që e bën të pamundur progresin e së mundjive. Për të përgatitur një lëngë të tilë, përzdjeni një luk gjele me sot buke, një got me uj dhe lëngu i një limoni. Lëre një lëngu në të qëndroj gjatë natës dhe pini në mëngjes për para se të ha një ushqim. Ky tonik do të përmirësoj sistemin tretës dhe do të balansoj pe hashin. Ju mund të pini një got të dytë për para se të flini gjumë. Lehtëson urthin kur aciti i stomakut ju në gjitë e deri në ezofag, ju shkakton djegjet të stomakut, kjo gjëndje mund të të trajtohe duke pyrë uj me sot buke, neutralizon pehashi e organismit, konsumi një të dytës, luk gjele sot buke, për zdirë me një gotë me uj do të rivendost e kulibrin e pehashit në trupin tuaj. Për shkak të pehashit mbi shtatë, Soda është një përbërës magjik që ndihmon metabolizmin të funksionoj më së miri. Kuron, problemin e veshkave Konsumi i regu të sodës të bukës do të shpërbëj kristalet në veshka, për mjërson performansën fizike. Soda e bukës është e për alkaline që do të thotë se ul nivellet e acidit laktik i cili kontrakton mos kujtuaj. Soda është një metodë efektive për të parendaluar grumbullimin e acidit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin derit që e patë video në tonë shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.